Nga të gjitha kafshët e tjera, macja ka qenë dhe është ekzemplari më i diskutueshëm. Macja shoqëron figurën e shtrigës, ka qenë e shenjtë, figurë e shenjtë në Egjiptin e lashtë, dhe sidomos macja e zezë. Macja e zezë ka pasë i fuqi, për kjo i takon botë supersticioneve. Nuk s'kemi nga e kapim neve këtë, dhe më për ta shpjeguar thjesht, ka një konfirmim, si pas traditave që nga kanë ardhur, si pas trëmbjes nga kyllë është supersticioni, por që ti të ndjekësh, ashtu si që ti ndjekë në jetën e përdiqë, që ka këpasojnë ti nuk e ndjekë do aty, dhe aty njerëzit thonë që kjo nuk është e vërtet. Ndërkohë që emocionalisht, ata reagojnë. Pavarësisht se ne e kemi macen, do më thënë, në kene, shoqëria shqiptare, macja e zezë ka erdhur me një konotacion negativ, si kur ajo të pretë fatin, po të kalovi për para, por realiteti është e kundërta. Thuhet se macet kanë veti të veçanta, madje ka zëra që macet mund edhe të shohin forma të tjera jete, që për sense tona janë të pamundura. Macja shikon me infrared. Dhe macja shikon me infrared dhe infrared do të thotë, do të thënë që nuk e shikon realitetin siç e shikojmë ne me ngjyrat fizike. Se edhe këtë duhet ta shpjegoj, në të vërtetë ekzistojnë ngjyrat ezoterike. Dhe ngjyrat ezoterike ose ngjyrat astrale janë çifte taurike. Dhe çifte taurike kemi të bëjmë për shembull kuqja. E kuqja që ne shikojmë të kuqen si realitet fizik, ërë në astral është gjurë kurkali, ose brus. Dhe macja rinë shikon në këtë formë. Dhe kur macja shikon në këtë formë, ajo ynë në kontakt të drejt për drejt me shpirtin, ose këtë që ne i quim astral. Sepse, e gjithë lidhja që ne bëjmë, të gjitha qenjet, si në toksin, në univers, lidhja e realizojmë në përmjet nivelit astral. Pavarësi se ne përpiqemi t'i japim, do më thënë, kuptim botës, eksistencës, jetës, vetëm ke vibrimi materjes më t'ullit, ke shpreja me ullit e eksistencës, jetës, ky është gabimi tonë, do më thënë, që edhe deri më sot ne kemi humbur dhe atë harmoni dhe jemi në disharmoni, jemi në një lloj kaosi, pavarësi se ne kemi humbur kuptimin e vërtet të polarizimit të këtyre. Dhe masi arrin shikon në këto dimensione, që ynë ke shqisat fizike ose ekstra shqisa, që janë shqisat astrale, e prandaj ajo ka atë aftësi potencialin për ta transmetuar këtë lloj energjie nëpërmjet biorrimave, sepse ajo shikon në infrared. Sepse macja shikon format të tjera jete, ajo shikon dhe energjinë më të imën. Do më thënë, format të tjera jete kemi të bëjmë, do më thënë, me jetën që është e gjallë në dimensionet tjera dhe në frekuenca shumë më të larta se sa që ekziston, do më thënë, bota tre dimensionet. Pse thuhet se është keq kur kalon përpara një mace e zezë? Pse thuhet se macja ka 7 shpirtra? Pse thuhet se macet janë rojtarët e njerëzimit? Pse thuhet se me macet e zeza bëhen rite të magjisë zezë? Mos ndoshta kjo tregon edhe vetë faktin e zhdukjes së shumë maceve në disa qytete të Shqipërisë? Për shumë thonin që mace e zezë ka qenë në macet që përdonin piratët. Kur vinin piratët, kupton, shonin macet e zeza në për qytet. Dhe njerëzit kuptonin si shenjë. Dhe sigurisht që ishte një gjë ngjethse. Është njësoj sikur shohësh ti zvastikën. Njerëzit tmerrohen kur e shohin zvastikën funksionale, jo kështu si ornament, e kupton? Edhe ata janë tremur nga maca e zezë dhe kjo ka kaluar histori pas historie. Por unë besoj që këto lloj gjëra nuk mund të mbijnë ka gjatë. Pa tjetër duhet të ketë edhe një sfond tjetër nga mrapa. Duhet të kenë ardhë një kaluar shumë e largë ku mendimi të mënë ka humbur, neve nuk e kuptojmë do. Macja ka piorrima dhe ka një fushë elektromagnetike kritësisht të veçantë nga kafshët e tjera,
për arsye se ajo ka fuqinë e vizualizimit të fotove imazhe të gjithë realitetit që macja shikon. Megjithatë, macet janë një mister, sytë e tyre janë majgjepsis. Kur ato të ngulin sytë, duket sikur të bëjnë rezonancën. Të dukuri macja e përcjellën nëpërmjet syve. Edhe po ta vesh re, po të shikon një mace, macja nuk i përplas se para. Macja shikon për një kohë shumë të gjatë, që fokusohet në një objekt, edhe sytë nuk i mbyll dhe këtu realizohet dhe fuqia vizualizuese. Konspiracionistët mendojnë se macet janë spiun alien, të tjerë mendojnë se janë një regjistrator apo një lloj antene. Merreni me mend, nuk ka asnjë dokument të ekzistencës së maceve përpara Egjiptit të lashtë, dhe për studiuesit ky është një mister. Por akoma më i diskutueshëm është fakti se egjiptianët të lashtësi thoshin se macet ishin dhurat e perëndive. Po të kujt perëndive? Dhe tjetra, kur na i dhuruan dhe pse? Të transportoje mace në Egjiptin e lashtë ishte ndaluar. Në atë kohë, macet qaheshin, njësoj si një familjes. Ndaj edhe balsamoseshin. Madje për to, kishte edhe një vend varrimi, pran Nilit, ku shivriste macet e ekzekutojnë. Po pse ka që rëndësi për to? Çfarë fshehin? Si pas legendës, perëndia Abastet ishte një mace, dhe me sa duket ishte kjo arsyeja e adhurimit të tyre. Edhe pse për ne duket çdo gjë normale, macet janë një mister. Shkenca akoma sot nuk di të jap një shpjegim gërhitjes së maceve, se si e prodhojnë ato. Macet nuk kanë asnjë organ të veçantë për të riprodhuar këtë gërhitje. Doktori Ken Simpson i Spitalit të Botës së Kafshëve shkruan se filozofia e maceve është ende e paspjeguar. Ai mendon se gërhimat mund të vinë edhe nga vibrimet e neuroneve. Mos ndoshta janë ndonjë kombinim bioteknologjik që nuk njohim, po ti studiojmë, senset e maceve janë shumë herë më të zhvilluara se tonat. Për shembull, ato kanë 4 gjene kundrejt 3 që ka njeriu. Dhe kjo shpjegon pse macet shohin ultraviolet. Jo vetëm kaq, ato shohin edhe më mirë se njeriu. Me anë të membranës të petun, macet mund të shohin edhe në terrë total. Macja ka një aftësi vizualizuese shumë të madhe. Dhe macja ka një perceptim të tillë, fizik, do më thënë ajo, çdo objekt që shikon për para, ajo e kryon me fotomendore. Dhe kur ajo e kryon me fotomendore, ajo arrin, do më thënë, që e transmiton atë. Se kjo është vërtetuar dhe shkencërisht që macja ka biorrima, ka energji shumë të lartë, që edhe kene përdoret për sëri që e përdorin shumë njerës, shumë individ, macën ku kanë probleme për shumë me aritmi kardiake, kanë probleme me enë të gjakut, me tensionin, mbajnë macja dhe në këtë mënyrë transmeton energji. Dhe macja, realisht, identifikohet me energji negative, po energji negative jo me konotacionin negativ të të keqes, por me magnetizimin. Dhe mund ku shpirti kthehet bëhet materje, bëhet inert. Edhe macja ka të fuqi, do më thëmë, për të materializuar edhe këtë që ne e quajmë domethënë univers fizik. Thuhet se macet kanë 7 jetë. Në fakt është i vetmi ekzemplar i botës së kafshëve që i mbijeton vdekjes. Atyre u mjafton fare pak energji për të mbijetuar. Por macet duke se zhdukin edhe gravitetin. Pas shumë studimeve me macet, një grup shkencëtarësh të stacionit NASA gjetën zgjidhje për teknologjinë e teleskopëve. Inxhinieri mekanik Destin Sedlin thot se është një mister se si macet eliminojnë ligjet e fizikës.
Çështja maceve u bë akoma më e ndërlikuar ku shkencëtari Johann Bradshaw shkroi librin Cat Sense, senset e maceve. Ai dha edhe një intervistë për Washington Post. Bradshaw, pas 30 viteve studim, shkruan se me sa duket macet janë të lidhura fort me botën ezoterike, të padukshme, pra me atë energjetike, botë që për shkencën është e pazbulueshme. Megjithatë, macja jo vetëm të qetëson, por gërhimat e tyre të vënë gjumë. Në praninë e një macje, çuditërisht gjumi është më i thellë. Pikrisht për tëra këto mistere, bota e maceve për ne do të mbetet akoma enigmatike.